Qeveria e Kosovës të vetmin iniciativë që e ka marrë për të sensibilizuar qytetarët dhe qytetarët në përgjithësi dhe apo për t'i parandaluar njerëzit që të marrin pjesë në luftën apo t'i bashkangjitin ISIS-it, ka qenë arrestimi i hoxhallarëve pa asnjë argument dhe pa asnjë fakt, ku edhe një pjesë e tyre e madhe është liruar janë liruar nga burgjet për shkak mungesë të prova dhe argumenteve. Por në fakt ka imam që janë radikal në Kosovë? Bashkia, duke jo referuar gjithmonë edhe qëndrimi zyrtar të Bashkisë Islame të Kosovës, pretendohet se nuk ka imam të paktën në për xhamia të cilat janë në juridiksionin e Bashkisë Islame të Kosovës. Mirë po, qeveria e Kosovës është ajo e cila duhet fillimisht që të ketë një bashkëpunim të mirë fillt me bashkësit, në veçanti me Bashkisë Islame, sepse deri tani qeveria e Kosovës e ka injoruar në tërësi dhe në përgjithësi Bashkisë Islame. Përse? E ka injoruar, nuk e dim se përse. Ata duhet, nëse ekziston vullneti dhe dëshira dhe nevoja për t'i parandaluar edhe të tjerët në vazhdim, që të mos shkojnë dhe t'i bashkohen ISIS-it, atëherë qeveria Kosovës me automatizëm duhet të krijojë bashkëpunim të mirë fillt dhe të vazhdueshëm me Bashkisin Islame të Kosovës. Njëkohësisht, qeveria e Kosovës duhet që të rregullojë edhe çështjen juridike të bashkësive fetare, në veçanti të asaj të Bashkisë Islame, sepse kështu e fuqizon Bashkisin Islame, kështu e krijon një buxhet të veçantë për këtë bashkësi, dhe kjo derisa fuqizohet dhe imamet e tyre janë legjitim në për xhamia të ndryshme dhe financohen direkt nga shteti, atë çarqet e tjera, organizatat e tjera të cilat manipulojnë në emër të Islamit, duhet ato reduktohen shumë shpejt. Po, ju kuptova, nga vin paratë për rekrutimin e këtyre njerëzve në Kosovë? Se që të dërgosh njerëz në Siri dhe Irak, duhet të kesh para. Kryesisht nuk e dihet dhe nuk është bërë e publikuar zyrtarisht një gjë e tillë, mirë po ajo se çfarë dihet dhe duhet ta kuptoj edhe opinioni. Në fenë islame ekziston një sekt i vetë shpallur, apo që quhen, që dhe ekziston ky sekt, ky grupacion që nga koha e vetë profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi të, ekziston që atëherë, dhe ky sekt është kancer i fejës islame, kancer i muslimanëve, dhe ky sekt dhe ky grupacion është i përfaqësuar, apo e përfaqëson ISIS-in, e që quhet havarigjët, apo tekfirsat, që njëkohësisht njerëzit, qeveria në veçanti, dhe segmentet të ndryshme të sigurimit, sigurimeve të ndryshme, shërbimeve të ndryshme duhet të merren me këtë ideologji. Ndoqët Labinot Maliqin, studios i fesë islame, në një intervistë goxhatë guximshme për zërin Amerikës, dhe të thosha, zoti Rezebi. Unë paraqitje në zotri Labinotit e përshëndes, por edhe ato relacionet që i prezenton mund kese shumë të vërteta. Por, duat të polemizojmë me te për të bëjmë një paralele me realitetin e Macedoni për qështet aktuale. Është e vërtet aktuale. Kjo, mirë, po une nuk, jo, kam vreqje se nuk është korekt deri në fund, nëse ka hinu në emision, ka qeni thyrur në emision. Nuk po polemizojmë me të sepse nuk e kemi, por qështet qëfar është se shtash ju në shute dhe tash një pa tjetër dhe kemi për të hapur debatin. Këtu në Macedoni, qëfar? Në Macedoni është krejtësisht diçka tjetër, Kosova diçka tjetër. Unë, për pingjet e mija, unë kom shpresu se Kosova, për momentit, kur ajo shpallet shtet i pavarur, dhe paka shumë kove të fundit, si kurse nëntot i ka të gjitha institucionet shtetërore, nëntot janë Kosovar, janë Shqiptar, nëntot duke filluar nga pushteti legislativ, pushtetin ekzekutiv, dhe unë këm pas shpresë se atje do të ketë një bashkëpunim të mirë fillt, me dërtet, në mes qeveris, strukturës qeveritare dhe Bashkis Islame të Kosovës. Dhe nuk do të lejojnë që të përhapen levizjet radikale, është një vërtet shumë e madhe se atje, për atë tash nuk mund të pajtohem me disa deklarata, atje me të madhe dhe sot e kse dite funksionojnë disa figura, disa persona publik që e keqë përdorin xhamin
dhe për shantazhe politike, për punë të cilët ata nuk janë të thirrur që të merren me ta. Dhe ato njerëz, ndoshta vetëm me përjashtim të njerit, njeri as pak nuk është i prekët edhe në ato intervenimet që janë bërë, kështu që dëmtot nuk ka pas ndë një qeveria e Kosovës, nuk ka pas ndë një intervenim ku tha se nuk kanë gjetë dëshmi, argumente dhe prova. Unë të garantoj se, si kurse qeveria e Kosovës kështë qenë objektive, shumë argumente, shumë fakte dhe shumë dëshmi dhe provat pa mohushme do të kishtë gjithë. Zotëri Gjepi, si e kemi punën në borin tonë? Në borin tonë do të tregoj kështu në detale si është puna. Këto nuk jemi ne si Kosovë. Këtu është Republika e Maqedonisë, është shtetë në veti dhe në Republikën e Maqedonisë ka 5 bashkësi fetare të them që theksohen, nominohen në kushtetutën e vendit. Duke filluar nga Komi, Kisha Ortodokse Maqedonase, Bashësia Islame, Kisha Katolike, Kisha Protestante Evangeliste dhe ajo Bashësia Fetare Jehovit e këtine qifutve. Po, për atë tëmë se ne nuk mund të jemi dhe nuk mund të krahasohemi me bashkin, me qeverin, me shtetin, me Republikën e Kosovës, sepse atje ka mundësi krejtësisht tjetër të funksionohet, të veprohet. Mu më kujtohet në një rast, kur kemi marë pjesë në gurthemelin e xhamisë e qytetit të Prishtinës, e cila duhet të ndërtohet, kom dëgjua unë vetë, kryetarin e parlamentit asaj kohë, zotri Jakub Krasniqin, i cili ka qenë shumë decid dhe mua personalisht ajo më ka kënaq dhe e kom përshëndet nga shpirti dhe nga zemra, kur haptas shumë transparent ka qenë. Ka tërhek vreqen se Islam me radikalizëm, me ekstremizëm, me përdhosje të traditës tonë kombëtare, fetare, në këtu troje, ki vend nuk duron. Kosova është shtet i lirë, demokratik, dhe Islami tradicional, autentik, në trojet kosovare, gjithë një ka qeni mishruar me qeshtjen kombëtare shqiptare. Qaj Islam është i garantuar, ndërsa këtu të ne është diçka tjetër, ne duhet por, klasim për një realitet. Por raportet për hirtës e vërtetës, për hirtë e realitetit, edhe këtej njerës me origjin këtej, kanë betur të vrarë në fushbetejat në Siri. Në Kosovë? Jo, njerës me origjin nga Maqedonia ta angazhuar në luftat në Siri, në Irak. Po, është e vërtet. Pse po ndodhë kjo? Po kjo ndodhë sepse... Se po shkojnë njerës? Duhet të bëjmë një dalim shumë të madhë. Roli qeveritar në Shqipëri dhe në Kosovë duhet tjetë krejtësisht tjetër. Roli qeveritar këtu në Maqedoni ne nuk mund të ndryshojmë. Sa do që të kemi dëshirë, sa do që të kemi përcaktime, sa do që të bëjmë përpjekje, do në thotë dominon botkuptimi i favorizimit të një bashkije fetare. Ate që e përmeni pak ma parë zotri Gjelali, se të feja ortodokse, në tëtë është feje kombëtare, nacionale, ndërsa feja katolike është feje universale, Islami është feje universale, dhe mu për atë pretendimet, në tëtë të ndash, në mes asaj që ka në kombëtare dhe fetare, e kje problem në fejën ortodokse. Dhe mu për atë kje realitet është, dhe është i pamohushëm, ne edhe të gjithë bashkitë tjera nuk janë të kënaqura këtu në Republikën e Maqedonisë, sepse jemi të lanur pasdore, jemi të diskriminuar. Të mbetemi të kjo temë, po, le ta dëgjojmë edhe qëndrimin e zotit Ramadani, po. Për të pas më letë qytetarët musliman të fesë islame në Maqedoni, duhet vetëm
të binden në vetë vete se ata duhet të jenë të institucionalizuar. Që do thotë kjo? Ne kemi fatin dhe kemi mirësin që këtu në Maqedoni kemi bashkësi islame, institucion të organizuar. Funksional. Edhe funksional. Kemi fakultet të teologjisë, teologjik. Në thonë profesora dhe njohës të islamit, të cilet me gjithate duhet të respektohen si të tillë dhe kemi medrese. Dhe për hir të vërtetës kemi edhe njerëz që shkollohen jashtë. Në botën jashtë. Në botën jashtë. Mirë po. Ka të keqe këtu? Ka efekte pozitive, negative, jo, sepse mund të dëgjohet? Ka të mira, për ka dhe të këqia. Të mirat janë? Mu për atë, të mirat janë gjithandej ku feja është e lirë. Të këqijat? Ka e keqja është ku nuk është feja e lirë, po edhe në çështjen e arsimit, edukimit, implikohet politika e vendit. Të them, mu për atë, kjo është një, nëse është në shefësi, unë mendoj se është e publike, ne si bashkësi islame nuk rekomandojmë shkollim për shkollim të bitë tonë të shkojnë në Arabinë Sauditit, e sidomos në Medine. Për arsye se kahmoti ka, Universiteti Medines lun një rol krejtësisht tjetër. Atje përgatitën ushtarë për përhapjen e vehabizmit në botë. A dihet Muhammed ibn Abdul Wahhabi kush ka qenë dhe si ka qenë dhe ku ka qenë i edukuar dhe për çka ka qenë i edukuar? Ne nuk kemi nevojë për wahhabizëm apo salafizëm. As për jo, salafizmi un mendoj se un jam i mendimit se kjo tradicional feja që i thomi ne tradicionale, që nuk është nuk kisha thënë tradicionale, kisha thënë autentike burimore e trojeve tona këtu, të Balkanit. Edhe vehabizmi nuk durohen. Sepse, shembullin konkret, unë sot këm pas edhe një intervist, me siguri me një portal atje, për shembull, unë këm marë pjesë në shpluarjen e bustës të Isa Buletinit. Këm qenën, si mas programe që më informuan mu, do tjetë kryetari i Parlamentit Kosovës, kryetari i Partiz Unionit Demokratik për Integrim, dhe unë do të shpalosim bustë. Mua jo paraqiste kënaqësi dhe mburje dhe krenari, dhe dikush i e ka zanë për të madha atë punë se ne e shkojmë edhe... Mereni me politikë. Jo mereni me politikë. Bustit i përkullemi, dhe me jemi njerës të cilët e stimulojmë i dhujtarirë, që nuk ka lidhja e punë, a e qenë ka haram. E tash, unë me këtë punë nuk mund të pajtohëm kur njerë. Kjo është ideologjia e Muhammed ibn Abdul Wahhabit, kjo është ideologjia vehabiste. Që i vetëmi shtetë në botë, nëse ka në një shtetë të varfur në aspektin kulturor, është Arabia Saudite. Mere me mend, edhe shtëpinë, profetit Muhammed a.s. ku ka jetu, edhe atë e kanë zhduk.